Kushka mund të jetë. Mos harojmë që njerëzit kanë kryesor kanë hyrën e tyre. Ka zënë kërmadhi keni pasur kontakt me Edhiram ose me dikë tjetër gjatë këtyre orëve ju edhe u shoqëruat në komisariat. Patën një solidarizim nga ish kolegët tuaj në parlament. Nga cilët? Kolegët e mi që kanë këtu, që kanë ndjekur mandatet. Jo, ata që janë tani në parlament. Kush? Deputetët ata që kanë frikë apo vetë për ata që kanë ata që kanë frikë nga Edi Rama? Atyre që hyn Edi Rama në shtëpi. Atyre që udhunon familjen, fëmijët, personalitetin, dinjitetin. Kaq. Ata ku nuk reaguan për teatrin, sot do reagojnë për mua, çfarë mund për ata? Ata ku s'reaguan për veten e tyre, për historinë e tyre, për fytyrën e tyre. Do reagojnë për mua, s'tu pres. Unë jam një pikë në oqean. Kaq. Kjo jam unë. Po një tërsi pika është bërë një oqean të tërë. Zonja Kryemadhi, vitin e kaluar ka pasur protesta masive pikërisht për mandatet tuaja. Këtë herë, pse nuk pati protesta masive për të mbrojtur teatrin, me qënë se ju fatë që do të mbronit atë me trupa tuaj, si që thane vetë kolegët. Po falë. Keni bërë këtë deklarata live para të gjitha medjave, para gjithë shqiptarve. Unë isha aty, ku ishe ti në orën 4:37 minuta? Unë isha pra njësh. Po, atëre, a ishe? Por mbështetës si tuaj, ku ishin zonja Kryemadhi për të mbrojtur teatrin, njësoj si që ndodhi për të mbrojtur mandatet tuaja? Një ditë më përpara zemra ime, isha unë LSI-a, kishim dëzhunin LSI-a ditë në premte? Ditë në shtunë kush e kishte dëzhunin, e dini ju? A e dini kush e kishte dëzhunin? Kush e kishte? Kush një aliancë për teatrin, se është bërë një mbledhje se kush kishte dëzhunin ditë në shtunë. Ta që përshtasin shumë, drejta shëshonisë. Ka një këtër të për pasoni faje? Jusë për pasoni faje. Unë jam dhe do t'jem aty. Ka që përta. Për teatri mori fund. Ka pasur opozita. Si këtë, do që të ishën me dyrë të ndurur ale nuk e me nukuar. A të bëjt pëjtje, sa ju ka atë fatura energjisë elektrike në kështia? A e keni paguar? Ju më lehtë, po lemër. Ju me jësë janë halë personale, sa halë personale kanë të shqiparë. Ju bëjt një pëjtje, sa e keni faturën e energjisë elektrike? Sa është fatura e ujtë tisha? Keni qënë të rinjë me zotin basa? Për bimin e protest. Po kuaj të pysi për ta? Kuaj të pysi kur shoqja jota dhe të vendosje? Kje ishte me mua atje në biru? Jo, s'jam farë për... Jo, për tisha për parti politikë isha atje. Ku për fesë edhe në të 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 edhe pse keni penguar. Se vjen sot të sabotojnë protestën. Nuk do të flas të protestën aty. Shtas kemi 2 vjet aq gjysë problem aty. Jo. Absolutisht. Kishim një linjë për vitin e protestave. Ku isha më zon? Kë ardhi ditën e katrit. Dëgjoni, dëgjojni çik. Dëgjoj atë. Unë erdha nga zyra ime tani mos u pyet nuk për zotin Basha me zon. Ku pyet zotin Basha atje? Unë kam marrë si qytetare këtu. Do vazhdojmë protestat dhe do ndjekim gjithë ai dëgjoj deklaratën. Po, kemi plan për bashkët. Ja tani këtu. Do bëjmë atë që kemi të mundur të bëjmë. Unë po të them jam këtu. Unë po të them jam këtu. Ju doni tani të bëni gallat. Doni të merrni deklarata nga unë që jam 48 orë pa gjumë edhe pa ngrën? Merrni. Kam ngrën dje me thon drejtën një dy sopa. Po mirë pra. Mirë pra për të çuar mesazhin tim. Po mos u bëni mua pyetje të cilat njerëz të cilës kanë qenë këtu dhe vinë sot tani bëjnë skena për këtë konferencë. Se të gjitha keni pas mundësi për të ardhur. Apo jo? Dhe janë të gjithë të zgjuar nga gjumi dhe të relaksuar dhe për të transmetuar dhe vinë për të bërë show këtu. Me qënë se keni qënë aty kur unë kam qënë në mëgjes atje, kaj. Por, dhe ju them një gjë. Jam këtu për të protestuar aq sa kam mundësi të protestoj. Ka që kam mundësi sot, kaq do bëj. Nesër do bëj do bëj më shumë. Unë kem më pak, do bëj më pak. Kaq do bëj. Do rit këtu. Ne kemi një pyetje. Unë jam simpatizante juaja e hershme i Partisë Socialiste. Socialiste dhe Alan edhe LSI-s.
dhe jam zhgënjur në disa raste. Tani unë dua publikisht për para popullit shqiptar, se po komunikoj. A e mbani fjallën tua juve, që nga dita e sot dhe për para këti krimi, premtoni që ky krim nuk do amnistohet? Unë do ja haj veshin e Diramës, ka që sepse nuk ka bëdh me Diramën tu. Po, ka bëdh me Diramën. Kemi 30 vjetë që po zhgënjemi, ka bëdh me Diramën, ka bëdh me Diramën. Dhe pikërisht sot, këta kanë vepruar në këtë mënyrë pa pasur frikë, sepse e kujtojnë që nuk ka drejtësi në këtë vend. Prandaj po i drejtojmë juve sekretarja. Jo, nuk ka drejtësi në vend. Po, dhe nuk ka. Dhe bashkëshortja e presidentit tonë. Jo, më lej bashkëshortja e presidentit fare asë për të përgjigjeni juve. Të lutem shumë. Se ti tani vjen. A jepni fjalën para popullit që këta njerëz që kanë bërë krim sot nuk do amnistohen? Më falsi ke emrin? Unë jam Petru Luarasi. Jam nipi Petru Luarasi, djalë i Skënderit Luarasi. Kam qenë në kryesi fare të LSI-s. Ju kanë mbrojtur atëherë dhe jam zhgënjur shumë. Faleminderit që zhgënjur. Po dhe po ju them. Faleminderit që ju bëj pyetje si qytetar, si familja detarësh. Po po. Që kemi vënë jetë për këtë vend. Të mbrojmë të jetë në këtë vend. Dhe ka horra të dalin përpara përgjegjësisë. Jo Petro. Sot mas 10 vjet. Petro, qetëso. Dhe kanë fjalën. Dalim qetëso dhe më dëgjojmë. Jam shumë i indignuar. Po, jam edhe unë i indignuar, jam edhe unë. Dhe më vjen shumë keq që juve zonjë ka ta ndisni këtë gjendje. Edhe mira vet opozitar të rinda shikojnë në televizion. Po shumë mirë, shumë mirë. Ne po i bëjmë një bashkëbisedë. Tani dhe unë Petro po të them një gjë, edhe unë jam zhgënjur. Nga politika. Jam e zgjënjur. Dalin për zot, unë do t'ju ndjek deri në hapin e fundit. Petro, më dëgjoj. Më dëgjoj një sekondë. Edhe unë jam e zgjënjur. Apo doin kompromis për sërinë e krimit. Petro, do më dëgjosh të them diçka? Po. Edhe unë jam e zgjënjur nga politika. Jam e zgjënjur nga kolegët e mi. Po. Jam e zgjënjur nga bashkëluftëtarët e mi. Jam e zgjënjur nga shumë. Apo dalin për zot i vendit. Fal më Petro. Dhe krimin ta quajmë krim. Petro, do më lësh ta mbaroj tani? A do të bëjmë një gjë që të kuptojmë? Po. Që kjo histori nuk ka të bëj me zhgënjim politik. Kush është i zhgënjur, le të vit bllokoj rrugët dhe të mos njohë origjinën e Diramës. Jo. Kush nuk është i zhgënjur? Jo, vetëm rrugët, po të përgatisim listën e gjithë kriminalëve të kësaj ngjarje, ta bëjmë publike dhe të themi jo, populli i Tiranës dhe Shqipëri kudo në botë janë kriminalët që kanë përdhosur vlerat tona, dinjitetin tonë. Edhe folu kamera. Edhe këta njerëz këtu janë kriminalë, kanë thënë dy herë sot. Po pra thuje. Ne kanë fol shumë pak, do të flas shumë më tepër se jam shumë i mbushur. Nga i pari tek i fundi që është kriminal, që ka marrë pjesë këtu, të dalin publikisht edhe të demaskohet. Dhe kur di momenti, ti bëtë gjyqin këtu. Në po, të kërkojnë për ju. Unë jam flasë qytetari thjesht, ju jeni drejtu se një partije të respektuar opozitare. Petro, dhe unë do marrë për sipër, ja po ta them. Tini aty e tu në popullë shqiptar, Petro, do të botë, ja dhe unë po ta them dhe... Kriminelët që në kanë përdosur dignitetin tonë. Petro, me qënë se këta kriminelë që ka përdosur dignitetin shqiptar. Ti dalë me emra, jo me mas po pra po, unë po e marrë unë për si për fajet, po marrë unë për si për fajet. E Ramizalis. Jo, jo, të... po dhe sot. Fal, po dëgjoj pra tash, po më pra folje ti plasu pra tani. Se nuk të nxjerr ty njerëj këta gjithë do nxjerrin mua se si ti po ma kupton. Jo, më thon qytetar. Më merr dhe më varr ke Kali Skënderbeu. Se jam unë fajtoria. Ne tani zgjerrë sot. Ti sa gjëje. Po pra po, po pra po, po më lër ta mbaroj. Më lër të et më varni mua ty ke Kali. Jo. O Petro, tash se do thon njerëzit. Ja bëri qefin e Diramës. Ja bëri qefin e Diramës. Më varni mua ke Kali Skënderbeu të marrun përgjegjësit. Era Mizalis, të Sali Berishës, të Fatos Nanos, të Pandeli Majkos, të Ilir Metës, të Edi Ramës, të Lutin Bashës, të gjithve, të shoqërisë civile që bën dhe si ku luftojnë këtu, të gjithë medjave që thonë që jemi të lirë, të gjithë gazetarëve që thonë që flasin fjalën e lirë, dhe kur ju qëllohet gazetari atyre me armë nuk del njëri që ta mbroj dhe të bëj një protestë. Të gjithë artistëve që janë të gjithë rrokëtar në bashki dhe firmosin sepse ju ikën buka gojës. Se vetëm në Shqipëri ndodh që artisti është më i varfër se politikani apo se drejtori. Në çdo vend botës artisti është më i pasur se kurdo. Vetëm këtu ndodh kjo. Atëre unë marr përsipër në emër të 30 viteve të politikës tranzicion të Shqipërisë, më kryqëzoni. Si Jezu Krishti që mori përsi për gjithë mëkatet e njerëzve, meni më kryqëzoni dhe mua, edhe të bim rehat, edhe të laj unë gjithë haqet e njerëzve. Kaq, ja kjo është përgjegjësia ime. Unë premtoj popullin shqiptar që nuk do ketë amnisti për këta kriminalë. Kjo është përgjegjësia ime. Sepse dhe rotacioni do vi së shpejti dhe duam të dijmë çfarë do të bëjmë. Nuk duam rotacion. Akoma mendon ti që me rotacion do vinë gjë? Po, do vinë njerëz që përgjegjeshin që këta që janë kriminalë do ndonjë. Po, do vinë mendon se do të lëmë juridikën. Po, do të themi. Po, do të bashkëpunojmë.
Kush është tjetër? Kuj bëj qunit të ivojës tjetër? E i bëj plane. Po pide, po pide, jebi ati qunit për plane, si bëj dhe plane. E. Gracias.